aksidenti tragjik në Divjak, ndëron jetë në vend 19 vjeçarja dhe plagosen dy të tjerë. Edi Rama sërish i shtrin dorën Bashës. Thirrja e kryeministrit. Jam i gatshëm të shkoj për te ndasive. Pandemia në vend. Manastir Liu. Sot Shqipëria shkon në 300.000 të vaksinuar. Premtimi i bujshëm. Basha flet si kryeministër. Brenda 100 ditëve do të bëjmë të mundur hapjen e negociatave. Zgjedhjet. Kreu i KQZ. Shpallja e rezultatit në orën 8 të 26 prillit do të jetë vetëm për ZAZ-40. Aksidenti i rëndë në Egjiptin Jugor. Humbin jetën 21 persona dhe plagosen 3 të tjerë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Divjak ku një makinë ka dalë nga rruga duke u përplasur me një pish. Për pasoj ka ndëruar jetë një 19 vjeçare me inicialet M. Viktima është e fejuara e një prej personave të lënduar. Sërish kryeministri Edi Rama i ka bërë një thirrje kryedemokratit Lulzim Basha për të bashkëpunuar. Rama thotë se është gati të shkojë përtej të gjitha ndasive të 30 viteve të fundit, por thekson se Basha me përgjigjen e tij dje tregoi se nuk është lider. Ai shton se që të bësh diçka të tillë si bashkëpunimi duhet fillimisht të rish pa gjumë. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka folur sërish ditën e sotme për situatën nga pandemia. Ajo tha se Shqipëria sot shkon në 300.000 të vaksinuar teksa siguron se qeveria ka më shumë kapacitete për shkak të dozave që ka kontraktuar. Mëtej, ministra tha se deri në fund të muajt maj do të jenë të vaksinuar 500.000 qytetarë në të gjithë Shqipërinë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar së fundi një bisedë online me zëvendës presidentin e Komisionit Europian. Gjatë fjalës së tij, Basha tha se pa integrimin europian të Shqipërisë nuk do të jemi në gjendje të sigurojmë standardet e jetesës. Prandaj Basha u angazhua që brenda 100 ditëve të para të qeverisë së tij do të bëjë të mundur hapjen e negociatave. Kreu i KQZ Ilirian Celibashi ka dhënë një njoftim të rëndësishëm ditën e sotme lidhur me zgjedhjet e 25 prillit. Ai thotë se orari 8 e mëngjesit të 26 prillit për shpalljen e rezultatit është vetëm për ZAZ-40 në Tiranë. Mëtej ai shtoi se në këtë ZAZ do të zbatohet projekti pilot i votimit dhe numërimit elektronik. Një aksident tragjik ka ndodhur së fundmi në Egjiptin Jugor ku kanë humbur jetën 21 persona dhe janë plagosur 3 të tjerë. Raportohet se një autobus është përmbysur teksa tentonte që të parakalonte një kamion. Ngjarja e frikshme ka ndodhur në një autostradë. Autobusi po udhëtonte nga Kairo kur u përmbys dhe u përplas nga kamioni në një rrugë në provincën jugore të Asiut.